tek xhamia më e vjetër në Kosovë. Maru në vitin 1886. Që që i kanë maru, për shembull, si shtëpia, si xhamia, si kisha në përgjithësi, janë me dhe, ose me laq. Ta shurdzuve, valon. 20 metra lek xhamis në burën e xhamis, po shihen edhe disa gërmadha, ku si pas fshatarëve dhe si pas fjallëve të punëtorëve që punojnë këtu, kjo kishtë qenë, një anë kishtë qenë klasë, një anë kishtë qenë në zyrja e hoxhës. Përndetje mistemi dhe shikus të shqiptar që i krejnë nga Arlinde, stadion ardhë më shatin me shin, tek xhamia më e vjetër në Kosovë. Për shqiti se xhamia, ma herët para se me janisë me restauru, ka qenë gati, po thuaj se vishë mërdzu, ka qenë dhe i shkatrimit. E Ministria e Kulturës është të restauru, po është të dveçan dhe kishë pas kjo xhami, pike xhamiave tjera në Kosovë që i kishë pas minarën e drunit, po të njëtën është të bu prapë minarë e drunit. Tasha dëna mi hi edhe mrena me po xhamin për nga ofër, po shihet që bazë gurve, bazë punës që është bo, ose në qatë formë që është bo xhamia, po shihet që është punim shumë i vjetër, shkoku i gurve, themelit, edhe shkoku në atë kohë e dim që që i kanë maru, për shemë si shtëpia, si xhamia, si kisha në përgjithësi, janë me dhe, ose me laq. Diko, që shë ledzova për xhamia është dika, është maru në vitin 1886. Tina dhe mrena të shuhim xhamin, që shë dëgjova në bazë disa fshatarve këtu, xhamia ishtë përdor deri para luftës. Pas luftës, pas vitit 2000 e kënena, po thëmë, nuk ishtë përdor më xhamia, po shi që është pak xhamia e vogël, dhe është dëna mrena, edhe puna, edhe drasat që në shtrymë si në fund parketi, po shihet që në shumë të vjetra, se ku po prej, ku po shkel pak po sharën, me një fjallë poplit. Ky ko ka veni ku ka pri hoxha, veni ku ka majt hëtbe, qabja, disa shkërime në gjuhën arabe, nuk përdi që ka kishin sedi arabi që me përkëthy. Do fotografi që to, do shkrime, nuk i di që ka janë. Po shihen do shkrime që to, po që pas kanë hupë, po thuj se nuk po shihet që po që a mune do pas shkrime. O, valem. A vazhdoj në katë dhe një dy që shumë interesant. Një peqa një matë vjetra në Kosovë. Vazhdojnë në katën e dytë. A tu dhe shmarë në katë dytë, mësë për të qojnë drasat. Hale, bismillah. Sotët, o, qërë. Ha, dale, edhe mësë sotët moshkull. Qërë. Shumë e vjetër. Hale, bismillah. Po shqit edhe një stufë ose një shparet. Hajde, ondi. Mësë të të moshkull. Ta shurdzuve, valon. Po shqit një stufë shumë e vjetër. Ko ka bu gati më dhezë. Po shqin dhe punime. Së përdim dhe të më konë mollë nështëta. Po hi, po shkeli së të në mjëdes, punës që më konë ma stabil. Që kjo shkrem ko ha? Që të fjallën Allah. Pas fjallën Allah që për unë me dalu që të dhe qëto. Që i fja me hinë se vena, qenë shumë të vjetra. Edhe që kjo shkrem ko ha? Në më poshqit që në ponim po njëmë dore, se në vizatume me dore, nuk janë po shamo të printume. Që do flutra. Po njëmë dore, me ngjyra. Ishin disa punëtorë të punu, po njëni për punëtorëve për dikja dhe paka shumë historinë
pe xhamis, e tash dora me pyet çfarë pronuncohet para kamerave. Më na tregu se këtu në bar xhamis po shishin edhe themelet e një shkollës që ishin mbajtur në bar xhamis në atë kohë. Por dallohet që është shumë e vjetër se një men atë kohë e dim që shtëpia çka do të çer marrin me zet trash, puna me mbajt nxetin. Edhe kjo po shih që diku 50 cm ose gjysmë metra e ka viç murin e trash. Sa interesant. Mu më interesu me dit pse se i flamuri Turkis. Edhe ylli e stëpunime shumë interesant. Ta shudje mula, që shia. Onde, hadhe dolim. Ja, se mos përna në shumë për bina pusht. A ti ka dole me qatë kom ziki, kom të mdoj ati. Me shte mi, 20 metra lek xhamis në borën e xhamis. Po shihen edhe disa gërmada, ku si pas fshatarëve dhe si pas fjallëve të punëtorëve që punojnë këto, kjo kishin, një anë kishin klas, një anë kishin në zyrja e hoxhës, ku kishin ajtë hoxha. E në këtë klasën ish majtë mësimi pe klasës partë deri në klasën e 4 për këtë fshatë. E tash, na do na me shku edhe rrëth xhamis, mi a po gjendjen që ishe ka, se vishë rrëth xhamis nuk shku malo. Mrena hene me po mrena sa mujti me kone vjetër, po të shojmë tash edhe rrëth xhamis. Xhamia, ku ka kone numër 31, po shqitë edhe shkrimi, numër 31. Ta marrë shkup të afri pak ma ofër. Puna punimeve. O djem! Unë jam të hecë rrëth xhamis. Vish më zhuni na i sen. Allah i rujt. Qelim. Drejtorët ka kjo në aknina. Vedi që një mra po për shika. Që nga bashkë më ropa xhamis, po shihet që dhe drejtarët që më prej drurit si nelt, si pusht. Mishte mi, kjo ishte xhamia e Meshinës, xhamia më e vjetër në Kosovë. Mishte mi, kjo ishte xhamia e Meshinës, xhamia më e vjetër në Kosovë, që diku është prej vitit 1886. Shimi herave tjera, mesane tjera.